Sigurisht do të nisin diskutimet edhe për projektbuxhetin e vitit të ardhshëm, sikurse u prezantua sot në Kuvend edhe nga Ministrja e Ekonomisë dhe Financave me Aurora Sulçe, producente ekzekutive për biznesin aty CNN. Do të ndajmë në këtë moment një bisedë, mirë se vjen Aurora. Kënaqësi Denisa. Në këtë lexim të parë të shifrave le të themi për buxhetin e vitit të ardhshëm, apo jo, do të ketë shumë diskutime e debate edhe në ditët apo javët. Deri në fund të vjetorit që pritet vetë edhe miratimi në fazë finale. Në një seancë maraton. Sigurisht po. Dhe përpara se të shkojmë tek ajo pik, 4.1 parashikimi për rritjen ekonomike për vitin e ardhshëm, 5.2 miliardë euro. Një buxhet realist në një këndvështrim të parë? Mund të them që është një buxhet i konsolidimit të ekonomisë pas goditjeve të forta që mori. Fillimisht tërmetit të 2019-s, mpas edhe pandemisë që fatkeqësisht vijon ende. Ne kemi këtë vit një rritje ekonomike shumë të fortë, 7.2%, e certifikuar edhe nga institucionet financiare ndërkombëtare, pritshme pas një rënje shumë të fortë që pësoi ekonomia pas edhe karantinës në vitin 2020, ndërsa tani rikthehemi ritmeve normale. 4.1% është rritja, mund të them që është një parashikim disi më optimisa i që bëjnë institucionet financiare ndërkombëtare, FMN dhe Banka Botërore, dakordsohen në një rritje ekonomike për Shqipërinë 3.8, por diferenca ndërmjet 4.1 dhe 3.8 nuk është se është shumë e ndjeshme le të themi apo shumë e madhe. Kështu që në këtë drejtim mund të thoshë që sërish qeveria tregohet e kujdesshme me rritjen ekonomike, duke marrë parasysh le të themi dhe burimet që do ndikojnë në këtë rritje. 5.2 miliard lekë është vlera e buxhetit dhe vlen të analizohet se kur do ta mbush këtë arkën e madhe të financave publike. Janë kryesisht të ardhurat, 4.3 miliardë është rritja e ardhurave parashikuar vitin e ardhshëm, parashikohet një rritje të ardhurave me 10%, kryesisht nëpërmjet të ardhurave do të grumbullohen nga TVSH-ja, e thënë ndryshe ta themi vlerën e shtuar. Kjo do të thotë që qeveria pret një rigjallërim të ekonomisë dhe një rritje të konsumit, duke qenë se kryesisht peshën e rritjes të ardhurave e bazonte TVSH-ja, por jo vetëm nga mirë administrimi dhe konsumi, që do të ndikojë në një rreth vicioz edhe rritjen ekonomike 4.1%, por ajo që pritet të ndodhë është edhe një heqje e përjashtimeve fiskale. Ne kemi diskutuar bashkë disa herë dhe pas apeleve që ka bërë kryesisht Fondi Monetar Ndërkombëtar, i cili ka kërkuar qeverisë që të më heqë përjashtimet fiskale, çka do të thotë ato masa të cilat janë bërë në të kaluarën. Kujtojmë që qeveria uli TVSH-n për njësitë akomoduese në turizëm, që bëri 6% dhe me sa duket nuk kanë dhënë efektet e pritshme, por për të shprehur se cilat do të jenë masat rregulluese që do të bëjnë në drejtim të TVSH-s, duhet të shohim paketën fiskale, e cila zakonisht shoqëron projektbuxhetin e vitit dhe diskutohen paralelisht edhe në komisionet parlamentare mbas në parlament. Në këtë drejtim rritja e ardhurave është e kujdesshme, do të varet shumë nga mënyra se si do eci ekonomia, se si do impaktojnë ato rrisqe, ku pjesë e tyre është edhe impakti që do të ketë pandemia e COVID-19, se si ajo do ndikojë në ekonominë shqiptare, por unë mendoj që buxheti parashikuar është një buxhet i kujdesshëm, dhe të paktën në disa tregues është i realizueshëm. Po njësësi të ardhurat janë parashikuar të rriten edhe shpenzimet. Ku do të shkojnë ato? Flasim vetëm për investime publike, apo cilët janë sektorët që do të marrin pjesën më të madhe? Në çështë do të krahasojmë pjesën e investimeve publike krahasuar me 2021-shin, do të shohim që kemi një tkurje të tyre. Dhe është e kuptueshme sepse në 2021-shin u shënua një rekord i investimeve publike duke pasur parasysh edhe fondin e rindërtimit që ishte bërë domosdoshëm pas tërmetit. Në total këtë vit ishin parashikuar kundrejt GDP-s, pra prodhimit përgjithshëm bruto 7.2% totali i shpenzimeve kapitale apo ato që ndryshe quhen investimet publike. Vitin e ardhshëm kemi një reduktim të tyre në 6.8% të GDP-s, por gjithsesi mbeten të larta. Do të vijojnë investimet e nisura në disa projektet kryesore, duke përfshirë këtu projektet infrastrukturore në rrugët të cilat janë nisur, por edhe pagesat e partneritetit publik-privat, PPP. Për shembull, vitin e ardhshëm kemi një rritje me rreth 11.2% të pagesave të PPP-ve, kur pjesa dërmuese ose 35% do të shkojnë vetëm në dy projekte që kanë të bëjnë me rrugën e Arbrit, duke pasur parasysh ecurin shumë të mirë të punimeve aty dhe faktin që duhet financuar, dhe pjesa tjetër është edhe koncesioni i skanimit në Dogana, që është një kontratë e cila dihet tashmë në shkruar që në kohën e qeverisë Berisha, rinegociuar nga qeveria Rama, dhe që vazhdon paguhet edhe nga buxheti apo nga paratë e taksa paguzve. Do të zhvillohen pastaj pagesat për inceneratorin e Tiranës, për kontratat koncesionare PPP në sektorin e shëndetësisë. Pra, le të themi që kemi një rritje të pagesave për PPP-t me 11%, kanë qenë 13.4 miliard lekë këtë vit dhe pritet që bëhen 13.8 miliard vitin e ardhshëm. Është po
Bëthen këtu është fokusi kryesisht, por pa dyshim beten edhe sektorët prioritar, shëndetësia, arsimi edhe bujqësia, dihet tashmë këto janë së bashku me investimet publike, janë në sektorët kryesorë në modelin ekonomik, vlen teksohet digitalizimi, futet në buxhetin e vitit të ardhshëm si një sektor prioritar, janë disa programe të cilat lançohen nga Ministria e Financave në bashkëpunim edhe me dikasteret e tjera të linjës që kanë kryesisht të bëjnë mbështetje për biznesin, për sa I përket kërkim zhvillimit, përsa I përket dizajnit, IT si një formë për të mbajtur dhe për të mbajtur të rinjt brenda vendit edhe për të stimuluar. Mbulohen kryesisht kostot e trajnimit, njëkohësisht subvencionohen 50% e këtyre kostove që do të shkojnë biznesit, pra që deri tani paguante biznesi, por do kompensohen nga qeveria. Shumë shkurt edhe disa pika të tjera. Borxhi mbetet përsëri shqetësues edhe për vitin 2022. Kujtojmë edhe një rekomandimet e institucioneve ndërkombëtare, Banka Botërore, Fondi Monetar Ndërkombëtar thirrjet për të ulur nivelin e borxhit publik brenda vitit 2022. Si do të arrihet kjo? Në fakt, konsolidimi fiskal duhet të fillojë nga viti I ardhshëm, por do të kërkojë një periudhë disa vjeçare për t'u arritur, sepse nuk bëhet dot ulja e borxhit më njëherë. Pritet që këtë vit borxhi publik të kapërcejë 80% të GDP-s, në duke pasur parasysh që do të shtohet edhe eurobondi që ne pritet të dalim së shpejti në tregjet financiare ndërkombëtare me vlerë 700 milionë euro dhe kjo ta kapërcejë nivelin e borxhit deri në fund dhjetorit në mbi 80%. Vitin e ardhshëm është parashikuar një ulje nivelit të borxhit në 78.9%, çka do të thotë që fillon letem zbutja e nivelit të borxhit. Por sigurisht nuk bëhet dot me një tërën të lapsit, gjithçka ulja e borxhit do të varet shumë se si do të performojë ekonomia dhe si do të performojnë agjentët fiskalë. Nuk kuptoj këtu tatimet doganat në drejtim të mbledhjes së të ardhurave. Pra, sekreti është që të realizohet ai nivel të ardhurash që ne tham, 4.3 miliardë euro, me rritje 10% kundrejt një viti më parë. Nëse realizohen të ardhurat, atëherë ka mundësi që parashikimet të vënë mirë si në drejtim të shpenzimeve, ashtu edhe uljes borxhit. Në të kundërt, në rast se nuk do të realizohet ky nivel të ardhurash, atëherë gjithçka do të çojë një rishikim të buxhetit ashtu siç kemi parë. Gjithsesi, duket sikur ka një refleksion nga Ministria e Financave pas apelit të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore dhe unë e shoh në tre detyrime kryesore. E shoh në pjesën e konsolidimit fiskal, pra që fillon me zbutja e borxhit me 1%, kjo mbetet diskutueshme se sa do të arrihet. Shihet në heqjen e përjashtimeve fiskale tatimin mbi vlerën e shtuar, po dhe kjo duhet parë se ku do të ndërhyhet në momentin që do të vi paketa fiskale. Dhe treta pastaj shihet edhe në një mbrojtje më të madhe që u bëhet shtresave në nevojë. Një apel nëse ty të kujtohet, kemi diskutuar së bashku pas misionit të Bankës Botërore dhe raportit që nxorën për 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Vitin e ardhshëm parashikohet që fondi për shtresat e nevojë, duke nënkuptuar këtu ndihmën ekonomike, pagesën e papunësisë apo familjet me mendim ekonomike, por me tre fëmijë të mitur që I kanë, rritet me 10%, sigurisht nuk është një rritje e konsiderueshme, por është diçka pozitive. Duhet parë çik me skepticizëm fakti që nuk kemi rritje të pensioneve, po vetëm indeksim të tyre, që do të thotë që pensionet rriten sa është rritja e çmimeve. Dhe bonusi I cili jepet nga çdo qeveri tashmë është bërë traditë në fund të vitit prej 5.000 lekësh. Një koment nga Anajota Aurora edhe në fund për nismën që është depozituar sot në Kuvend nga Partia Demokratike për uljen e TVSH-s nga 26% për gjitha produktet e shportës. Synimi është që të çojë në një ulje të çmimeve. Mund të realizohet? Unë jam skeptike që kjo mund të realizohet. Është një masë populiste, e ka bërë edhe qeveria Rama kur ka qenë opozit në 2013 dhe kur janë opozit, masat populiste janë lehtësisht të leta për të premtuar, po bëhet shumë e vështirë për të realizuar. Duke pasur këtu me qartësoj shumë mirë edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar pikërisht këtë kundër lehtësive fiskale. Pse e them dhe pse unë mendoj që kjo nuk do të jap rezultat. E para sa herë ka pasur ulje të TVSH-s, pra ulje taksave, këtu është reflektuar pak në ulje të çmimeve për qytetarët. E ka bërë fillimisht ish kryeministri Berisha me uljen e TVSH-s për në sektorin e arsimit privat me qëllim që do uleshin çmimet për studentët. Kjo gjë nuk u bë më pas nga qeveria Rama për njësitë akomoduese, sërish çmimet nuk u ulën dhe zakonisht sa herë ka ulje të taksave, kjo është një gjë që përfitojnë tregtarët, por jo domosdosh dhe biznesi, por jo qytetarët në çmim fundor. Unë besoj që rritja e le të themi e të ardhurave apo
parave në xhepat e qytetarëve duhet bërë në krahun e shpenzimeve. Pra ti tritësh pagat, ti tritësh pensionet në mënyrë që ata të mbeten më shumë lek në xhep edhe të kenë mundësi të shpenzojnë ato. Ndërsa në krahun e uljes së taksave përfitojnë biznesi, por jo domosdoshmërisht qytetari dhe ne kemi parë këtu në pak sa herë ka pas ndërhyrje. Elementi dytë është që TVSH-ja është taksa më e rëndësishme në buxhetin e shtetit, gjeneron 40% të ardhurave dhe do të thotë një ulje të TVSH-së veçanërisht mallat e konsumit të përditshëm. Kujtojmë që ushqimet janë 41% e buxhetit mujor të një familje, do të thotë një gap shumë I madh në të ardhura. Nëse ti vendos që të ulësh me miliarda lek të ardhura, duhet të gjesh një fond tjetër për të kompensuar. Pra, janë pikpyetje shumë të mëdha dhe mbi të gjitha, një ulje të TVSH-s do të thotë çon një përjashtim tjetër dhe bëhet shumë e vështirë për të menaxhuar dhe krijon shtigje për evazion fiskal. Këto janë tre arsyet që unë mendoj edhe që është I paralizueshëm. Faleminderit Aurora, janë shumë pak minuta në fakt për diskutuar Po besojmë do diskutojmë gjatë sepse do jetë kryefjala le të themi e të gjithë debatit ekonomik të ditës pikërisht buxheti me zëra dhe kur të kemi të detajuar draftin më të rëndësishëm financave publike dhe paketën fiskale që atë shoqëron, atëherë edhe analiza bëhet më qartë dhe më kuptueshme. Faleminderit edhe një herë. Kënaqësi.